katrën zënës dhe stafi i shkollës për në Republikën e Shqipërisë. Do të qëndrojmë deri me 4 qershor. Pas agjendës do të vizitojmë disa qytete, siç është Tirana, Durrësi, qyteti i vjetër, Vlora e tjerë. Do të qëndrojmë pra, do të vizitojmë edhe vende turistike cilat janë parapara, muzete ndryshme. Çmimi për një nxënës është 95 euro. Gjithashtu shfrytëzoj rastin që ta potencoj se firma më gjallit tërsh përveç një numrit prej 15 nxënësish që shkojnë pa pagesë, ka shprehë dëshirën që edhe 15 nxënësve tjerë t'i ndihmojnë me vlerë nga 50 euro. Kjo është një gjest human, cilin vlerë ta përshëndesim. Besoj se do të kaloj mirë, vendosja është në hotel Kukolla, pensioni është gjysëm i plot, dhe më thonë zënësit do të kënë përduar mëngjesin dhe darë. Uroj që gjithë shka të shkojë mirë, jemi të përgatitur maksimalisht, mirë që mos në ndodhe në një incident dhe gjithë shka, dhe besoj se do të kthehemi shumë të shenë. Më ndjerë të shenë. Thank you.